Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur televizionit të televizionit re, si zakonisht do të japim edicionin informativ të lajmeve. Lajmet do të fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin tonë. Konsideroj se duhet bëri parimin në disa institucione të caktuara procese dhe ligje në pjesën e jurisprudencës, sepse te analiza dhe deklaratat e diplomave tregojnë atë, deklaroi kryeministri Dimitar Kovacevski. Në pyetje e gazetarëve lidhur me deklaratën e djeshme të Ministrisë së Drejtësisë Krena Loga, i cili tha se një nga zgjedhjet e mundshme për të cilat ka biseduar me partitë politike dhe me pushtetin është me dispozita kalimtare ligjore të ketë ndërprerje të mandatit të përbërjes të tanishme të këshillit gjyqësor, Kovacevski tha se për këtë çështje nuk kam biseduar në hollësi. Ne nuk kemi biseduar hollësisht me ministrin Loga, ai është në resorin e tij, megjithatë resori i tij është konceptues sepse në fund kuvendin e sjell vendimi lidhur me dispozita ligjore në gjyqësi dhe në trupat që i zgjedhin, sepse qeveria nuk zgjedh këshill gjyqësor, zgjedh kuvendi, tha ai. Me rastin e ditës botërore të refugjatëve, 20 qershori, Ministria e Punëve të Jashtme Maqedonisë së Veriut sonte është ndriçuar me ngjyrë të katërt si gjest simbolik solidariteti me refugjatët në mbar botën, ka shkruar Bojan Rosmani, ministri i Punëve të Jashtme. Siç ka theksuar Rosmani, refugjatët meritojnë mbështetje dhe solidaritet. Departamenti Amerikan i shteti shpalli në ngrada Ramis Merkon, kryetari komunës së Strugës në Maqedoninë e Veriut. Washingtoni nuk do të lejoj hyrjen e ti në shtetet e bashkuara për shkak të përfshirjes e ti në korupcion të konsiderueshë. Në njoftimin e departamentit të shtetit thuaj se kryetari komunës së Strugës ka shpërdorur fondet dhe ka ndërhyrë në procesin gjyqësor dhe proceset të tjera publike, duke dëmtuar besimin e publiku ndaj institucioneve demokratike të Maqedonisë së Veriut. Veprimi sonte thuhet më tej në njoftim dërgon mesazhin se shtetet e bashkuara qëndrojnë krah Maqedonisë së Veriut për të nxitur stabilitetin përmes forcimit dhe institucionalizimit demokratik dhe trajtimit të mangësive që lidhen me sundimin e ligjit. Ky përcaktim riparon angazhimin e shteteve të bashkuara për të luftuar korrupsionin, i cili dëmton interesin publik, pengron prosperitetin ekonomik të vendeve të pakëson aftësin e qeverisë për t'i përgjigjur në mënyrë efektive nevojat e njerëzve të tyre, përfundon njoftimi i Departamentit Amerikan të Shtetit. Në ngrada janë edhe bashkëshorët Jan Merkos dhe tre fëmijët e tij. Bashkëpallis e kryetarit të komunës së Strugës Ramis Merko në ngrada, nga Departamenti Amerikan i shtetit ka reaguar edhe ambasadori Amerikës në Maqedoninë e Veriut, Angela Angeler, e cila ka theksuar se i pari është Merko, ndërsa presin edhe të tjerë. Sekretari i shtetit e emëroi sot kryetarin e komunës së Strugës Ramis Merkon dhe familjen e tij si të papërshtatshëm për hyrjen në shtetet e bashkuara bazuar me gjeqjen e korrupsionit. Populli Maqedonisë së Veriut meriton integritet dhe zyrtarët e tij publik dhe një sistem që do t'i mbajë ata të përgjegjshëm. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të thrasin këdo, pavarësisht pozicionit apo partitë politike që minon sundimin e ligjit, duke kërcënuar procesin dhe stabilitetin e Maqedonisë së Veriut. Kryetari Merko është i pari emërim i tillë këtij viti dhe ne presim më shumë. Korrupsioni ka pasoja, tha Angeler. Sot filloi vera në orën 16:57 minuta, ndërsa në të njëjtën kohë në hemisferën jugore fillon dimri. Sot dita do të jetë më e gjatë, ndërsa nata më e shkurtër. Në ditën kur fillon vera, dielli e bën harkun e tij më të madh mbi horizont. Lind në verilindje, në jug e arrin lartësi më të madhe ditore, ndërsa në perëndim dhe në perëndim. Në Shkup dielli do të rinë në orën 4:58 minuta, ndërsa do të perëndoj në orën 20:13 minuta. Dita do të zgjasë 13:14 minuta. Në ditën e parë të verës, sinoptikët paralajmërojnë mot me diell dhe të ngrohtë me vrëndësira të vogla lokale deri në mesatare dhe me erë të lehtë deri në mesatare nga drejtimi verë perëndimor. Temperatura e mëngjesit do të lëviz prej 11-19 gradë, ndërsa e ditës prej 25 deri në 35 gradë. Këto ishin aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Në lajme do të vijojmë më të reja që kanë ndodhur në rajonin tonë. Gjanë mbrëmjes, si që ishte lajmëruar në dipër, u realizua dezinsektimi në shumë lokacione. Dezinsektimi u realizua të rësish në deponin e qytetit, tek bregu i liqenit të Dibrës dhe në të gjithë lagjet të qytetit të Dibrës.
si që informuan për televizionin tre organi mbikëqyrës pranë komunës së Dibra si u dhe keqë nga Edmond Marku, procesi i desinsektimi është realizuar të rësisht dhe pa probleme. Bëjt fjalë për aktivitet i cili në përputhje për mbrojtjen e popullatës nga sëmundjet të ndryshme dhe me vendim të këshillit të komunës Dibër, aktivitetin e realizoi shoqëria Lisa KOMS Export Import nga Kavadarci. Aktiviteti u realizua të kjo e filluar mbrëm që nga ora 18 e deri në orën 6 të mëngjesit të ditës së sotme. Në shkollën e mesme të vetme 28 nëntori në Dibër sipas konkursit të Ministrisë për Arsim dhe Kultura në vitin shkollor 2023-2024 ka 272 vende të lira për regjistrim në vitin e parë. Sipas konkursit të Ministrisë nga gjithsesi 272 vende të lira në paralele me mësim në gjuhën shqipe ka vende të lira për 170 nxënës edhe ato për 5 paralele, dërsa për mësim në gjuhën maqedonishte kanë vende të lira për 102 nxënës dhe për 3 paralele. Udhëheqësia e gjimnazit 28 nëntori thosë se veçmas kanë filluar regjistrimet në mënyrë elektronike. Gjatë regjistrimit respektojnë të gjitha drejtat që rekomandohen nga ana e Ministrisë së Arsimit të Maqedonisë së Veriut. Edhe në shkollat të mesme në qendër Zhupa Ata dhe në komunën Mavrovë Rostush në gjimnazin Mavrovë Rostush në Rostush, kanë filluar aktivitetet për regjistrimin e nxënësve për vitet e para në shkollat të mesme. Në përputhje me konkursin e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë, në gjimnazin Ata në qendër Zhup në vitin e parë ka vende të lira 68, nga të cilat me mësim në gjuhën turke 34 dhe me mësim në gjuhën maqedonase 34, por ndryshe bëhet fjalë për dy paralele. 68 vende të lira për regjistrim në vitin e parë ka edhe në gjimnazin Mavrovë Rostush në Rostush, edhe atë është e paraparë dy paralele me mësim në gjuhën maqedonase. Projekti i komunës Dibër, i cili me përkrahjen të qeverisë realizohet në lagjet të Dibrës, në lagjen Venes 1 për ndërtimin e kanalizimit atmosferik vazhdon. Siç informuan përfaqësuesit të komunës Dibër, deri tani ky është projekti më i madh në sferën e infrastrukturës për ndërtimin e kanaleve atmosferike. Me projektin i cilin përfshin edhe rekonstruimin dhe asfaltimin e rrugëve në lagjen Venes 1, pritet që kjo lagje, por edhe lagjet të tjera të qytetit të tejkalojnë problemin në sferën e infrastrukturës. Komuna Dibër informoi se ky është projekti më i madh në sferën e infrastrukturës. Kryetari i komunës Ekuran Duka në seancën e këshillit tha se projekti i madh në lagjen Venes, por edhe në lagjet tjera të qytetit, do të kushtojë rreth 500.000 euro. Me projektin do të realizohet me shumë pjesë të qytetit e veçmas kur bëhet fjalë për kanalizimet atmosferike, i cili deri tani ka munguar. Edhe në komunën rurale Mavrovë Rostush deri tani janë realizuar një numër i madh i projekteve në sferën e infrastrukturës. Siç ka informuar kryetari i komunës Medat Kurtoski, pas realizimit të projekteve në shumë fshatra, projekte do të vazhdojnë edhe gjatë këtij viti. Me projekte janë ndërtuar rrugë, janë bërë me behaton shumë rrugë, po gjithashtu janë asfaltuar disa rrugë, por edhe disa aktivitete të tjera, thuajse në shumë fshatra janë realizuar projekte me qëllim që popullata të ketë jetë më të mirë. Më shumë projekte në sferën e infrastrukturës veçmë kanë kaluar edhe në seancën e këshillit të komunës Mavrovë Rostush. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm. Këtu ndahemi bashkë, miru pafshim.